Pas 23 vitesh mungese, traditës sportive në Lezhë, ju rikthyen lojrat me dorë. Është volejbolli sporti që kanë nxitur këto vajza të jenë pjesë e ekipit Beslidhja. Ka mjaftuar iniciativa e dy ish sportisteve të këtij qyteti, që shumë shpejt volejbolli të përqafohet nga shumë të reja. Vetëm pas zhvillimit të dy ndeshjeve të para në kampionat, është kombëtarja e volejbollit që kërkon dy sportiste të ekipit Beslidhjes. Trajneria Hasku mendon se ka ende vend për të zhvilluar sportet dhe për të tërhequr të rinë drejt tij. E me thënë drejtën, vështirë ka qenë. Ne me dëshirën e mirë që kishim për të rikthyer një herë traditën e lojrave sportive me dorë në rrethin ton, morëm iniciativën edhe thamë ta fillojmë një herë. Të bëjmë diçka, t'i tregojmë Lezhës që Lezha ka talente, ka vlera dhe e fillum. Largoni fëmijët nga qëndrimet e për kompjutra. Afroni fëmijët me sportin. Ekipi i volejbollit ka gjetur dhe mbështetjen e bashkisë Lezhë, e cila ka vënë në dispozicion një palestër, ndërsa në buxhetin e vitit 2014 do të jepet edhe mbështetje financiare për këtë sport.